nuk e di, ishte normale, prisje që Berisha t'i bënte një ftesë Ali Bejait për bashkëpunim? Po, nuk është jashtë pritshmërive politike, themi ftesa, sepse Berisha është një politikan i regjur, nuk është një politikan që është rishtar, themi dhe të bëj gabime kaq të vogla. Është ftesë e pritshme, sepse nevoja politike e ka shtyrë këtu. Numrat e kanë shtyrë këtu. Nevoja për të maksimalizuar gjithë frontin opozitar e ka shtyrë këtu dhe ka kuptuar që 6 marsi shërbeu si fitore e tij e vogël brenda Partisë Demokratike, por nuk mund të shërbej si fitore ndaj Edi Ramës dhe ndaj Partisë Socialiste. Partia Demokratike është humse në zgjedhjet e 6 marsit. Ka marrë vetëm Bashkinë e Shkodrës në zgjedhjet e pjesme, flas të 6 marsit. Atëherë si do përballet me Partinë Socialiste me qeverinë në zgjedhjet e majit, në zgjedhjet e pranverës, në zgjedhjet lokale? Për këtë, si duket Berisha do të bëjë gjithçka. Dhe kur them gjithçka, Ali Bejaj nuk e quaj ndonjë çudi të madhe që Berisha i ka shtrirë dorën. Siç mund të themi anën tjetër që deri tani është hipokrizi. Po. Politike. Është fasad, është ftesë pa përmbajtje, ftesës. Ftesës për Ali Bejajin. Zotit Berisha, po, për Ali Bejajin, sepse thash, nevojën e ka shumë të madhe. Dhe duket si nonsens, por nuk është nonsens. Nevojën politike ka shumë të madhe. Është humse deri tani. Është absolutisht humse Partia Demokratike dhe opozita me këtë konfigurim që kemi përballë Partisë Socialiste në zgjedhjet e lokale. Nga ana tjetër, unë them që është fasadë dhe duket si nonsens. Po ta shpjegoj, vetëm një minutë. Pse? Sepse Berisha nuk do t'i mbetet përgjegjësia e humsit. Thash, votat nuk i ka, por për të pasur votat nuk veprohet kështu. Kjo është vetëm një fasadë. Për të bashkuar gjithë opozitën nuk veprohet me hipokrizi politike. Vetëm po ta shikoni dje, Berisha e ka bërë atë në mënyrë spontane, në mënyrë, themi, jo, për mua nuk është ftesë e sinqertë.